E po zonja e zotrimit sa të të ndëruar, jemi rikthy në studion e Odeonit, me që gjatë gjithë javës kemi festu festen e 28 nëntorit, shqiptarët ku do kanë qenë, e kanë shfrytzu deri në maksimum dhe e kanë shiju festen e 28 nëntorit. Duke fillu edhe në për vendet shtëpisë dhe në ambientet e hapura, dikun me mbrëmje me koncerte, po çka ka ndodh me Sofin, nuk e di veç dikush që të po gjëmon për në kanë, po në nduar, për kiti për juaja, vazhdoj me tukullukat! Bajra më shumë rrimë ropa se... se më s'po gjuhin që tash nëjë kësh nëjë sen. Temperaturë kam. Më ka hyp të 50, 60, e qena. Që më rogi ishti malë gërq. Që më rogi. Pashë në shpirti në nësë më rogi. Salim lembre së mërdina. Që bësha ki? Që kam rëzull kam. Ku? Lembre së mërdina? Hai bërë që t'kallion më shobama rak. Ku je konë me kiti sletër i rak? Ha? Pedat pive ka era! Në ljup jim konë. Në ljup, që ljupë athita? Ku? Apo nërth? Ha? Apo nërth? Ha? Apo nërth? Salin e këpëni i felmat po dhe se shkëva unë. Apo nërth? Jesh tash ma pak se ma qitë e polte. Valoj vish me të nëzoj me pelet, nërsh s'moj. Mas ma beqat pa funqe se për nërgisht i madhë. O, ty ma zhama kesh. Qemro, gërë që apet sa legisht i madhë. Qemro, apet gërë, qëre. Ulle, ulle, ulle. E dhe shko që ullë si ashtë më thao që qëri, be. Qemre? Ma të takë të më ljavë. Njën. Fel, bre. U që ki, bre? Njën. He? Di që. O, se kamat në fokë. Njën. O, plaç shonë të hën dhe hën. Kryt. O, të daft, jara biljane me hën. Diqa. O, se kam qatë në fogë, bre. Nalë, bre. Ja, shkëva. O, shkëva, e kur më së këthesh, hën. Ja, shkëva. Nalë, bre, najherë, nalë, shkaj më këtik. A? Ti sa herë je njësë shtu për me shku, kur nuk je shku, se s'mon është me shku. Se vëlloj me pasku nga kështë pështu, hande! Tu, zotit të bro! Qa ki, qka drejt që ki? Qka ki? Se si ade kur ishtë në është i smutit, ty nuk pa tharë që është për më dharë muhe! Oj, Sofi, kur t'je smuti, jam edhe une plus edhe anashiel tash! Peshdo dit, peshdo natë mkelluodh, ja kryt, ja kulli, ja kom menjen këtu mirën metë mhupin krejt! O, të meti, që taj ke posë, meti! O, meti! Kush, unë e meta? O, naun, hajde! Kush? Ti! Meti ku posë unë e dalë ta qysh në vitet e të nëlejta, më kanë ndonë në zëzën jashtë! E jetë që të kanë ndonë! Kush më kanë fëjma? O, se së përmëj, se së përmëj në reshna! Jetë që t'ka se mytit e paratura, jetë që t'ka ndollë për dalë t'a kështë posë, bile t'a kanë leon matë dherën qëllë, e për hene për delë gjithë kushë për zotit dhe vroftë. A për shë? A për t'lypi për nëjështë, abre. A për t'lypi për nëjështë. A për t'lypi kevi? Ja. A për t'lypi ananas? Ja. Bana unë e për, pës për mi blinë. A jenë veti ku mi gjithë banonet notën? Notën, më nëshme dollin djelën rëpë, një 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 ditën. Po që më shërla, me smuj edhe shka një kërë të ati bani. Qëtën, qëtën, qëtën cipe ka më thonë, në, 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 di qa krytë, lem, papar është lem, dhe për një në mirë. Papar, më shërla, lajlis, me smuj edhe shka një. Mirë më ramë, oj, Sofia, jeni ka shpia, bre. O, dhe Ajni mirë, ajni mirë. Qëto, qëto mama ta do, qëto të flasë, qëto. Mesh mama qëto. Jo qëshie, ja kesh për shkova. Ja. Ma shkova për të kemë vend bol. Jala, akor të përma kesh. Akor të përma kesh. Ule që aty se shkova. A ka hyp, a? A ka hyp? O, se më ka hyp, se me më hyp ma kesh thujet. O, kur më zhujt. Madre. A hyp. Te përnaf, që ata. Dema, dema, lema kom. A ta mdej komen pak. Komen. Po që shje, Sofi? Që shpeshe, a peshe? E qirë, kanë hje këtë doktort, dore kompimi e. Ta shkën shpia i nalë, ha vendus, ta shpëkqyri i nalë kur për vjen.
pas pa vjen kërkosh një herë hala. Shoni gira e ashu nika e shije Dia i hyrë së fije Ba në kije Dia i hyrë më së fi në kije Uj, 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 uj Uj, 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 uj Shuj së fije ty Most han pola se Sofia oba dek ma hola se Sofia pa dek krejte stroda Bravo, bravo! Kosti me pjek. Uj, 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 uj. Šper, šper, šper. Shpep, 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 shpep. Ej, hyrë dica. O valoj hyrë, o valoj hyrë, pedi ku pëdes, se kishti malë për mbje gërç, nga qina tesat për milona dhe të bardat. Që, që, që. Pedi mirë që shkëva une. Ja, ja, valoj. Ja, sali. Ja, kërqysh që. Ku mirë, pra thuj mirë, ape fe! Mirë je, mirë, mirë je! Mirë! Aha, mirë, mirë, që soja ku mnisë, me bo një është për mëjë! Bli, hajtë! Po, ku se banë për ty, ha? Olo, olo, shtolo! Je, valoj! Keq ko ka? Mirë, bro! Jubre, po ngëm të? Keq, keq! Hala e burit tem, që shtu të konë, që njek, që shtu të si kur kjo... Që shtu në qitë kra? Po, në qitë kra, bërë! Kura, Qështu nërke? Nërke? Po, e qumë qum spital, bile dhe doktori ka pasu dur për isoj. Dur? Po, po, edhe tu nejt na që aty në koridor, aty u konë një hëgjë edhe i kishë paspu pru grune vetë. Hëgja? Po, hëgja, edhe kalëzë, ja i tha, qështu tha dhe gruja jeme, tha? Gruja, po, ta vjeqe? Tash, o ti hëgjë, tash me dhe, i dhe, E ty be, shash 5 litë si ka posë. Po, dhe me kone hek në bërë. Po, bile, bile, i pa ta kalëzu une për atë kushëri, adin për qatë hollën e burit. Që? Ju kish pas tik, dhe, dhe, e kur se ka posë zakën. E moj ke gishtin vesh, a ketja ka pas njës për qiti gishtin. Në veshti të huna. Po, ketja ka pas njës për qiti gishtin. A tje ku? Për qitija ka pas njës. Upike, upike, kështu, masane il shumë kom. Il shumë kom. Upike, upike, gishtit lupel që shumë kom. Il shumë dyher kom. Po, dyher, kur masane i dikur janisit qështët. Pe qa rosu ilim, ka dal. Kur, kune piton më retash hëgjë, kjo pe mone dhe gishtin qështën hun. Po, tha qështu, tha bile e kën, tha zakën, 5-6 muaj, tha, para se me adin. Para se el fatiha. Po, tha e mojnë, tha qështu, tha gishtin, tha për në skanë cila on. E unë I thash në shmojt, po tha në shmojt, në tha e ka mojt, e se qatë të tha i ka hi e gjeli, tha e nuk e lojnë, tha me dojnë mojt. Ko, gjelin? Po, po, edhe masne, aj doktori tha, qënë e të shpia, masne e kina quna në shpe. Qa boni hyra, ja, a, tani, ja, me qka i majtja, qysha? Ja, si majtje dyq. Hyr. Qa i hëgja gishtin hundreqin mërëna aty nuk e kalon me dollën të majtë gjodh gishti gërsh ishke kënd pitel shumë kom dy herë qa boni qa ja? Dish! Ah, na onë! Kukot lik! Lik! Aj, hy! Që do uj! Që do uj! Qora! O, që fare dush e të lik i ka rovish uj, uj një gjumë! Ata pjeshta! O, që fare dush, gu të mak, lel! Hajde! Aj, hyr! Ja që u qu, qu i qeli si? Hyr! O, qove? Ha! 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 Po që? A, shtine. E shtina. A, ki letër. Kom. Ngere letërën. E nëzira. A, nëzire. E nëzira. Shpallo letërën. E shpallove. A, shpallove. Po. Këqyre. Pe këqyri? A, pe dhe morre. Pak, po. Këqyre në reshtin e 14. Po, që? A, këqyre. Po. Këqyre ma përsh. Qa këna me thonë që tash ma sligë shë. Ma sligë, qa këna me thonë.
Ki me thon ti, o, mos hani plazma ki e kësa bre. Shkojmë një detrapi fillimit, akshtë janë. Hajt. O, mos hani ki e kësa plazma bre. O, mos hani ki e kësa plazma bre. O, pëj këtë në trejt bre. O, dhe t'ja kojtë mos i hani bre. O, tatu, vendore. O, t'ja kojtë mos i hani bre. O, le me tërpin mu ju hi e mos i hani bre. O, a që hamë në hamë dreshin bat bre. O, shafi mas njëm, bëjtë hi. Ha? Ha? O veçuti se ty besen nuk hojna veçue. Veçuti, më koshnash ti manësia, qaja. Nalni grot për drek se morë i hyrë. Nalni grot për drek se morë, bajram. Shket një pizza, bajram. Du di ku është. Njëna e ke qufni në shkollë. Ashtret. Ashtri të konë kapës dhe ditë. Jepi gajre. Ja, ja. Ja, nuk ka ka mirë. Jepi gajret, pa gajret, jepi. Po më tese që ka mi gjës teme kimeti që shtu ka. Kimeta? Po, dhe kimeti smuta? Kimeti u konë smut, bile bile, asoj naja ka pasnis pe gishtit kombës. A kërin gjoret me gisht e kia? Po, një prani po. Prej një kanat gjëgjit. U konë me një kanat gjëgjit. Edhe shuna pak bre. Edhe zaher të nejt aty në kanat gjëgjit. Shkoj pe gishit, ju ma ve gishit, mas neve që shkoj ke zzzz që shtu ka një firme. Po, kur mas ne e qumë, na e nejtëm për një doktor në Prizren, e qumë, aj bëj ke kësi, fizika, diçka në përto dhe terapia, zdi që përbëj. Po, kur aj tha, jë tha nuk e ka pi qësojna. Ta shepi ku e ka, tha pe vëgjli, jë tha kur konë. Ja të takon e vogël e njerë, pe një rita. Po, njerë e vogël, na tha me qysh be qa i ka ndodh, tha kur u konë, tha e vogël, tha ja kini ly, tha gishtat e komës me lak. Po, thash, po, ja kina lyhë. Ja kina lyhë. Tha nuk u konë, tha lak, i thej dhe tha qysh duhet. Shete. Kur u konë e vëcër. E vëgjë. Edhe të po, bile kur e kina pas këthyna të shpia. E këthy të shpia. Po, ajo nona tha me qka, ja kini lyhë, thash. Nona, shete. Thojt, na tha më valojnë me lak, ta jo tha ko ka konë, tha lak i këty në tha hekra, su konë tha lak i thej dhe heq. Nona, po. E mash me nona, po. Po, e mas anejnë qatë ka na gjezë zunit e përzën e kapi e dikur që shtot. Bile doktor... Ajnajti ke metit, ma shisojna. Jo, diq. Mi me diq. E hyrë. A kina ja tjetër? Pa ti me hyrë, leshi si erë dhe dur thot pa i banane. Pa i thëk. Pa ti ja erë dhe me m'kallzue, kushu qu, a kushu dek. Po le i dha me t'po, bre. I erdhe me m'po me mishti e thë ta. Përmboj, përmboj. Pa ti dishki me ti ti, dhesha i e pisi e thjef. Dhe, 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 Pre zot i vrof, kur që këni me pondirin, zunën e kjo të pirë, jetë ditë, i pëshej, e pondi sane. Pu pre zot i vrof, ka. Shete.